Në kuadrë të përvjetorit të krijimit të shkollës pedagogjike Jani Minga, mësues, ish mësues, aktualisht në pension, janë rikthyer bankave të shkollës për të përkujtuar simbolikisht ato vite, ku ata studiuan dhe vendosën se do të jepnin kontributin e tyre në zhvillimin e mëtejshëm të arsimit në vend. Të ardhur nga rrethe të ndryshme, mësueset kujtuan duke mbajtur një minutë heshtje në nderim të atyre të cilët nuk jetojnë më. Sigurisht, emocionet janë të forta. E kam shumë të vështirë unë tani më shumë për të drejtuar se sa për t'ju lajmëruar juve. Sepse një telefonat bëra dhe të gjithë sikur flutruan nga gëzimi dhe ja erdhët. Faleminderit shumë. Juve. Në mënyrë të veçantë falenderoj mësuesit tan. Profesor Spiron, profesor Edonikën, profesor Florën. Dhe të tjerë që nuk arritën dot të vinin. Por ne na mungojnë shumë mësues tan të mrekullueshëm që nuk jetojnë më. Na mungojnë shumë nxënës, shokët tan që përsëri nuk janë më. Dhe për ta një të flule dhe një minutë heshtje ju kërkoj që ririn e kemi ndesur. Puna e bërë ndër vite në fushën e mësuesisë është vlerësuar nga Bashkia e Vlorës, e cila ka nderuar me titullin mirënjohje i qytetit disa prej tyre. Jam mësuar të çojmë si nxënës. Edhe në këtë klasë, po shumë vite më parë. Prezenca juaj sot këtu më tregon që ky vend, kjo shkollë, ky qytet ka bërë histori dhe ka arritur shumë breza. Brezat që duke e filluar jetën në bangat e kësaj shkolle, në kohën tuaj si shkolla pedagogjike, në kohën time si shkolla mesme mjekësore Jani Minga, i treguan të gjithëve që vlerat njerëzore, arsimi dhe çdo gjë që ne bëjmë në jetë në fund fare shpërblehen. Pavarësisht se jeni plakur aq shumë, ngeleni po aq miq të mirë. Dhe unë ju falenderoj me zemër që sot keni ardhur në Vlorë, keni ardhur tek shkolla Jani Minga për të kujtuar njëri tjetrin dhe për të vlerësuar historinë e shkollës tuaj. Unë sot në respektin tuaj, në respekt historisë, në respekt e emrit mirë dhe të vlerësimit që i është dhënë zonjës Gjevaire Sinaj, ti akordoj titullin mirënjohje e qytetit Vlorës. Me motivacionin për kontribut të shquar në fushën arsimit, megjithëse një kontribut modest dhe i shkurtër për edukimin shkencor e adetarë të nxënësve, si shenjë vlerësimi dhe simboli i përkushtimit të figurës së ndritur të mësuesit. Zonjës Mirzdejen Zyrkaj, titulli mirënjohje i qytetit të Vlorës me motivacionin për kontribut të shquar në vite në fushën e arsimit për konsolidimin e shkollës për edukimin shkencor dhe adetar të shumë brezave të nxënësve, si shenjë vlerësimi dhe simboli i përkushtimit të figurës së ndritur të mësuesit. Republika e Shqipërisë, Bashkia Vlorë, i jep Zotit Elmaz Aliaj, titullin Mirënjohje e qytetit të Vlorës, për kontribut të shquar në vite në fushën e arsimit, për konsolidimin e shkollës, për edukimin shkencor dhe adetar të shumë brezave të nxënësve, si shenjë vlerësimi dhe simboli i përkushtimit të figurës së ndritur të mësuesit. Kryetari Dritan Bleli. Me nostalgjinë mbartur ndër vite, ish mësuesit e shkollës pedagogjike përmes këtij takimi pas shumë vite, risollën në kujtesë vitet e arta të rinisë të tyre, atëherë kur nisën rrugtimin akademik në drejtim të mësimdhënies.